Duhen 5 ditë për shfaqen e simptomave, po kaluan 12 ditë pa tos, ska gjasa të shfaqen më. Shkencëtarët kanë konfirmuar se duhen mesatarisht 5 ditë që njerëzit të shfaqin simptomat e koronavirusit. Ekipet amerikane kanë analizuar rastet e njohura në Kinë dhe në vendet e tjera për të kuptuar më shumë rreth sëmundjes. Dhe sipas konkluzioneve të tyre ka rezultuar se ata që nuk shfaqin simptomat deri pas ditës së 12 nuk ka gjasa që t'i shfaqin ato, edhe pse sërisht mund të jenë bartës të infeksionit, të raporton BBC. Kërkuesit këshillojnë ata që mund të jenë infektues, kanë apo jo simptoma të vetë izolohen të paktën për 14 ditë që të shmangin përhapjen tek të tjerët.